Udhëtarët e shkret, ka hep malaren ai. Dhiq më të lartë, i doli gjuha. E ndërkohë që ai u lodh, vjen tjetri këtu me makinë, bam bam, e bën malaren. Ose ky këtej me motor, e ka zbritur fikur se. Erdhëm te pazari Gjirokastrës. Thonë këtu është qafa, ose duhet jetë nga ana tjetër, qafa pazari është në çdo vend. Çik më tutje duhet jetë. Ushqime tradicionale sipas kësaj letre që kanë qoftet, që kanë salca, edhe baklavaja, apo që nga byrekaj. Një lloj si në çdo vend tjetër domethënë. Po këtu thjesht i bëjnë më mirë. Tu jemi te qëndra e pazarit, tu zakonisht bëjnë selfie, vinë njerëzit tu këputen për të bërë një selfie edhe vinë, e sa e bëjnë ikin me vra pas blenë gjë si gjë. Ati e gjë e parë që më bëri për shtypi është e rrethi ati lartë, që supozohet është flamuri bashkimit Europian, mbase është ëndër rajon e fshehur brenda nesh që duam bëjmë se s'bën të bashkimit Europian, bëjmë gjithë të ndërtime, gjithë të gjëra edhe prap, s'futemi dot atje, po sidoqoftë, për vendin që kemi këtu e kemi unik, dhe s'është e thënë futesh në Europë që të kesh një vend tillë. Mbase UNESCO-a bëri ato çajin që s'po e prekin dhe s'po e lëvizin se kujt diet mund të bënin pallatet me 5 kate këtu. Do thua ti kalaja dhe kalaja pallat është, me shumë kate, po. Kjo është qendra e Gjirokastrës, qendra selfie, qendra çdo gjëri. Sa i ku dom tako? Ti je i lëvizshëm. Ju te mua zveni, vjen te ju. E. Ku do vim ne tek? Në autostop me ti? Në autostop me ti, te drejt. Por onda e thonë Arani, thaj. Shumë mirë, bravo, bravo. Vërë që që. Ajë, t'jeni mirë. Një nga gjërat që kanë këtu është i kanë bushur mëndet me tregje, pushesin instrumente, gjëra ndryshme me topa, me kala, me kudion, me këto të kokës, me këtë gjën këtu për shumë. Tani, nuk e di sa vërtet originale është kjo, apo është e fabrikës ere, po thjesht e vendosit të, e supozohet që me këtë duke si shqiptar i lasht, apo shqiptar original, si po spate këtë kapene këtu, këtë kulukun, këtë, si i thonë, Qeleshe, që si... Qeleshe dhe në korqë? Qeleshe i thonë. Mos i thonë ndryshe? Mos i thonë kapachkë? Kapelkë. I thonë kapelkë. Për qeleshin e këtyre, edhe ka dhe disa gjërat ndryshme si për shumë. Okay, thank you. Këtë gjën këtu, cilën në kam parë dhe andaj në Indonezia, nuk e disa shqiptare është, për di që është për kalamajt, vinë luajnë edhe luajnë në muzikë interesante, ata që dinë se ne që s'dim. Po të bënde qikë më shumë zhubë, jo se s'di unë, këta, po s'bën. I ka se u të pram, lam në. Nuk e s'pravante, më kohë atë në qavë.